Një dit pas që autoriteti kombëtar i ushqimit blokoi 20 ton kastravet, të cilat do të eksportoheshin në vendet e Bashkimit Evropian, qytetarët në kryeqytet nuk e fshehin qetësimin për produkte të cilat konsumojnë çdo ditë. Thonë se janë të detyruar t'i blejnë edhe pse nuk janë të sigurt për cilësinë e tyre, madje nuk ngurojnë të drejtojnë gishtin edhe tek përgjegjësit. Do të them të drejtën, neve marrim, po ku marrim vesh neve se kanë pesticide apo s'kan. Unë zakonisht marr kastravet të egjël fshati, se i njoh në përgjegjësi këta, i marr nga fshati tash. Në kjo se dhe fshati i katranos, do të them. Kjo është faji i shtetit. Kjo importon, kjo lejon të importonin pesticidët, pastaj farmerëve kjo e praktikon i hedhin pesticidët. Me shumë frikë blen, po çfarë do bën? Jo, më mendoj që nuk ka kontroll të duhur. Ku i dhënë këtë certifikat kontrolli, as dikundi. As të uj, as dieta, prandaj është frikë. Por çfarë bën shteti? Një kontroll çdo një diçka të tjetër, po të ketë gjithmonë, është edhe frika, edhe kontroll, po duhet të ketë masë. Ndërsa tregtarët refuzojnë të komentojnë cilësinë e prodhimeve, për ekspertin e bujqësisë Eduard Sharka, autoritetet nuk kanë marrë asnjë mas për heqjen e pesticideve nga tregu. Shërbimi i mbrojtjes bimëve është analog si shërbimet shëndetësore për njerëzit. Ati shkon te agronomi për gjerë dhe ai te për recetën. Dhe ti shkon me recetë te dyqanin puteve për blerë atë pesticidin që të ka dhënë agronomi, ai marr përgjegjësinë, ai fund firmos certifikatën e origjinës dhe marr përgjegjësi për cilësinë e produktit që nxjerr fermeri. Por cila është zgjidhja sipas Sharkës? Sepse kjo vjen për shkak të mungesës së shërbimit të eksesionit, shërbimi agronomik, për të qenë më i kuptueshëm nga teleshikuesit. Tek ne në ligjin për bujqësinë, shërbimi eksesionit apo agronomik është i garantuar nga shteti. Në fakt, aktualisht blihet në dyqanet e inputeve bujqësore. Ndaj çdo fermer duhet të jetë kontraktuar me një agronom siç është në Greqi, sepse po të analizojmë rastin e sotëm, tek ne funksionon kështu. Tregtari ka vajtë ka bletë fermerët, u ka prej faturat, e nisë për eksport dhe tani AKU-ja vjen dhe gjobit tregtarin. Për Sharkën, Ministria e Bujqësisë duhet të mbajë përgjegjësi për produktet të cilat rezultojnë me pesticide, pasi humbin reputacionin në tregun e jashtëm edhe të tjera, të cilat i plotësojnë kushtet e Bashkimit Evropian.